Çfarë do bëj policia bashkiake për sigurinë ushqimore? Do hynë për fast food, do pra do marrë letë kryesisht do të marrë kompetencat e APU-s apo jo? Në zbatim detyrat funksionale është tregtia ambulante. Okay. Pra ata që shesin në ne jemi konscient që ata që shesin në rrugë në hyrje të shkollave, që tentojnë të shesin turma të mëdha që janë të pakontrolluar. Po. Ktu ne jemi fuqi plot dhe policia bashkiake e ushtron, edhe e ka ushtruar dhe do ushtrojë gjithkohë të kompetencë. Dhe do i kontrolloj hyrjet. Dhe si pra nuk do lejo, nuk do ketë më shqitës ambulante. Në lidhe me perimet në siguris, besoj aty e keni fjallën, po. Atë për gjërat që nuk janë kompetence e policisë bashkiake, ne do bashkëpunojmë edhe me AKU-n, edhe me ISHSH-n, dhe do të çojmë informacion për raste që do konstatojmë ne nga ana jonë. Ky do jetë bashkëpunimi që do bëjmë ne në këtë rast. Ju do pra po ndalim të perimetrit, pra bëna këtë perimetri që vendosur do kontrollohen fast foodet, çdo gjë çfarë perimetri siç e kemi thënë edhe tha dhe ministri. Po, po, përsërisim, nuk ka problem se e tha dhe ministri i Brendshëm zonë Talan Balla, nuk është fiks, varet nga shkolla në shkollë, në varësi të problematikës dhe të largësisë që ka shkolla nga këto institucione ku shiten restorante, bare, klube. Dhe në varësi të tyre do vendoset një perimetër sigurie nga policia e shtetit, cilët na i bëjnë ditur si mas do shkohet dhe inspektorët policisë bashkiake. Dhe të gjithë këto struktura do bashkëpunojnë me njëra tjetrën, në rast se konstatojnë, do informojnë. Në rastin ton, në rast konstatimesh ne jemi në rolin e konstatuesit. Po, informuesi. Informuesi dhe nuk mund të ndërmerrni veprime vetë. Ndërsa po shisë ambulant, ne jemi ligjor, e kemi kompetencë dhe do ushtrojmë deri në një. Po, sepse edhe ajo është pjesë e rëndësishme sigurisë. Patjetër, patjetër, ndërsa për ambulantët menjëherë nuk do ketë më ambulant në asnjë shkollë. Le të themi, ambulancë natyrisht, mesa ato janë mallra që nuk gjithë e duam sigurinë e fëmijëve në shkollë. Dhe kjo siguria ushqimore është një nga kryesoret, se po helmuaj një fëmijë në shkollë nga këto lloj mallra që shiten në 40 gradë. Po. Që nuk kanë kushte ruajtje. Persona që i shesin nuk kanë asnjë lloj certifikate, as pastërtie, as sigurie, as nuk dihet se kush janë, as dihet se kush prodhojnë. Kështu që ajo është aspekt i rëndësishëm, nuk është se është diçka që mund të kalojë. Jo, shumë e rëndësishme. Mendoj thash, aty ju keni dorë të hekur, ndërsa në pjesën tjetër ju jeni. Në pjesën tjetër, në rast se ne konstatojmë element që shesin narkotik, lëndë psikotrope, apo pije alkolike, apo pije energjike që nuk lejohet të shiten te persona. Kjo në fundit është pak më problem sepse ka shumë. Atëherë ne do të shërbejmë si informator dhe do të çojmë informacion në organet kompetente.